Ajde ore, nësja. Së porti, duheni ta qujmë me, tu, me kumën e mbresh. Për shembull qështu. Dhe për me buk, dhe për me buk krosa m'ja shti për funi kamën. Po. Me bu, nëse do me bu një pasim krosim edhe me shku qështu, duhesh ta bësh një kines shot, por jo me fuqi. Për shembull qështu. Se gjujta shumë nalt, po qa ju ke njoni për shembull. Që tash kam u munu tamam. Ashtu të ketë, di se që, di se nuk e gjujta mira, Tash unë kam ja krosu topin. Do të m'ja shti kamën për funi dhe për me pasim me të bremshmen. Dhe me shutu me këta. Tash unë e shutoj. qashtu. Ata kry tash ore.